Njëra nga kompanitë që mbi 20 vite punë angazhim të palodhur që ka bërë është kompania Taner Group, e cila me përkushtimin e punë ka bërë një emër të respektuar sa I përket dy lëmive të punës, e sektorit të qelikut, përpunimit dhe lamarinës. Mirë po, tashmë kanë zgjeruar gamën e prodhimit dhe kanë filluar edhe me sektorin e plastikës. Lidhur me këto angazhime dhe suksese, fleti Gjevat Kalninuro, menager I Taner Group Kompania. Për televizionin Besa, tha se angazhimet e kësaj kompanie tregon se si kompania është themeluar në vitin 2000 dhe kemi pasur pun me sektorin e industrisë qelikut dhe lamarinës. Këtë vit kemi filluar edhe me sektorin e plastikës. Po synojmë të bëjmë një avancim më 3 sektor, kemi 35 punëtor dhe kemi edhe planifikimin për biznes plan. Dhe po mendojmë të rrisim për 3 fish numrin e punëtorve. Jemi duke menduar që të bëjmë edhe një risi në këto 3 lëmi dhe sektorin. Sektor të qelikut, lamarinës dhe plastikës. Jam në menaxhmentin e Taneri Group kompani. Na si kompani jemi themelu në vitin 2000 mas luftës, menjer. Jemi në sektorin e industrisë qelikut dhe lamarinës. Po ashtu si vjet kemi fillu edhe në sektorin e industrisë plastikës. Na jemi në sektorin e industrisë qelikut, lamarinës dhe kemi fillu zhvillimet në sektorin e industrisë plastikës. Ekipën tonë si Taneri Group ne kemi 35 punëtor për momentin dhe po dojmë me zhvillu punimet sidomos në sektorin e plastikës në paketim dhe ambalash. Me këtë rast, menaxheri uron që sa më parë të I kalohet kjo situatë me pandeminë dhe Kosova si dhe kompanitë kosovare të fillojnë të mbijetojnë ashtu si që duhet. Si biznis plan 5 vjeqar kemi synim për merit numrin e punëtorve 3 fish që kemi për momentin dhe paka shumë me aktivizu edhe ekonomin edhe në industrinë e Kosovës me boni hapa I ri në sektorin e industrisë e plastikës, qelikut dhe lamarinës. Faleminderit për juve si televizioni Besa që përkrajeni bizneset. Shpresoj që bashkë kena me kalu një si shtet dhe si bizneset në këtë pandemin. Kemi në me kalu sa ma pak me efekte dhe kena me përparu përpara. Kompania Taner Group tani më ka krijuar një emër të nderuar, sidomos në punimet e ulluçeve dhe nevojave të tjera për ndërtimet moderne.